Përshëndetje Kolindo, jemi sot në protestë. Për çfarë? Sot jemi në protestë pikërisht për ngjarjet të cilat ndodhën në Zvërnec, për një sistem i cili nuk ka transparencë, nga qytetarët nuk dinë asgjë se çfarë po zhvillohet atje, e aq më tepër nga protesta legjitime, terror nga një privat dhe një mos reagim nga ana e institucioneve dhe policisë, gjë e cila pastaj solli zakonshëm qytetar, që unë shoh sot është që ka më shumë qytetar se dje në protest, është një masivitet i cili mund të them pa frikë që është një protestat më të mëdha të viteve të fundit, jo pikërisht për shkak dhe për shkak të mënyrës institucioneve karshi qytetarëve, të cilat nuk kanë treguar. Vetëm në një moment caktuar qytetarët kanë parë aty një pronë të rrethuar, që sa i padyshim ka ngjallur dyshim po zhvillohet, e aq më tepër pastaj investime, ajo të gjitha këto janë pasojë e ligjeve një farë forme janë cilësuar dhe si klienteliste, ligjeve të strategjike, por mbi të cilat por Lëvizja qytetare çfarë qëndrimi ka mbajtur për këto protesta, dje dhe sot, në lidhje me Zvërnecin? Mjes, nëse mund të për shkak të ovacioneve është. Nuk e dëgjova pyetjen, nëse mund ta prisni. Po, patjetër, atëherë qëndresa qytetare. Çfarë qëndrimi ka mbajtur ndaj protestave, këtyre protestave dje dhe sot? Padyshim ne jemi në mbështetje të këtyre nismave, protestave të cilat janë organizuar tërësisht nga qytetarët. Ajo çka ne pam sot është e kanë qytetarët në dorë protestën, asgjë tjetër më shumë se vendimarrja e qytetarëve. Këto sot po e drejtojnë protestën nga njëra anë, por po gjithashtu edhe mesazhet e protestës janë tërësisht të iniciuar qytetarë. Është një revolt e aktivistëve të cilët ndër vite kanë trajtuar problematikat e një ekosistemi i cili rrezikohet në Zvërnec, një ndër ekosistemet e mbrojtura i cilat ne kemi gjatë pa dyshim një mbrojtje të veçantë, në çdo shtet evropian do kishte një mbrojtje të veçantë dhe pikërisht në këto ekosisteme, të cilat ishin pasuria jonë kombëtare, lejojmë që të investohet, pa dyshim duke cenuar ose duke mos për të ditë do të ruhen pikërisht këto ekosisteme, të cilat sot një pjesë e tyre.